Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Fifi sqaron kesh kuptimin që pati me Donald Veshaj. Këngëtarja e njohur Fifi ka treguar se si qëndron e vërteta e videos që publikoi, ku tha se do të hitë Donaldin në gjyq, pas skeçit ku kanë bërë skenën ku artiste si ka rënë të fikët brenda shtëpisë Big Brother VIP. E ftuar në emisionin Më lër të flas, Fifi sqaroi se gjitha ishte një kesh kuptim, pasi tregoi se kishte marrë shumë mesazhe që Donaldi kishte nxjerr skenën e saj kur i ra të fikët në Big Brother, dhe fakti që binjakët nuk i hapën telefonin për të disa të herë, ajo u detyrua të postonte një video në rrjetet sociale. Pjesa e skeçit u pre në emision, sepse Filloreta tregoi se në atë moment ka menduar vetëm për familjen e saj dhe se kjo gjë nuk e bënte të ndihej mirë. E pyetur se pse nuk ka dhënë asnjë intervistë, Fifi u shpreh se nuk ka patur asgjë për të treguar, dhe arsyeja pse pranoi ftesën në programin e binjakëve ishte sepse do të bënte përballjen me Donaldin. Nuk kam bërë intervista se nuk kam patur çfarë të flas. Çfarë kam patur e kam thënë tek Big Brother VIP. Erdha sepse kam një gjyq me Donaldin. Ju mora në telefon dhe nuk më hapot. Ja nisën në Instagram mesazhet. Donaldi po ironizon dhe po tallet me skenën duke të rënë të fikët. Ju marr në telefon dhe prap nuk më hapni. Realisht nuk e dija që kishte nisur emisioni. Hapa telefonin dhe bëra videon. Ka menduar pjesën e familjes time, pjesën e njerëzve të mi se si do ndihen dhe unë doja ta hiqja sepse nuk ndihesha mirë. Është shprehur Fifi.